Zëvendës kryeministri i Serbisë, njëherësh ministri i Brendshëm Ivica Dačić, ka thënë se një zyrtar policor është vrarë në Losnic, qytetin perëndimor në Serbi, në kufi me Bosnjë dhe Hercegovinën. Në orët e para të seancës, ndërsa një tjetër është plagosur rënd, policia serbe është në kërkim të sulmuesit. Ministria e Brendshme e Serbisë ka thënë se në vendngjarje është gjetur një pasaport të dyshuart, e dyshuar nga autoritetet e Kosovës, me emrin Artan Ajzirit, i lindur më 91-shën dhe një dokument tjetër gjerman identifikimi. I vetur nga Radio Europa e Lirë, Ministria e Brendshme gjermane nuk e ka komentuar këtë rast. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka dërguar telegram kushëllimi familjes së policit të vrarë, të cilën e ka përshkruar si rom. Jam jashtëzakonisht i tronditur me lajmin për vdekjen e zyrtarit policor Nikola Aksmanović, i cili është vrarë në një strëmtim zjarr derisa ka qenë duke kryer detyrën e tij të vështirë, ka thënë Vučić përmes një komunikimi të lëshuar nga presidenca serbe. Nga ana tjetër, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se nuk ka protestuar asgjë përveç asaj që është publikuar për këtë rast. Dhe që organit e sigurisë në Kosovë përgrumbullojnë informacione, a i ka bërë thirrje që të mos politizohet ky rast, autoritetet tona kompetente, Ministria e Punëve të Brendshme, Ministria e Punëve të Jashtme, Policia, do të informojnë publikun për gjendjen aktuale se ku jemi dhe çfarë duhet bërë në të ardhmen, edhe unë pres që të japin deklaratat e tyre profesionale sepse ne besojmë se kjo çështje nuk duhet të politizohet, por trajtohet si e tillë nga pikpamja e sigurisë ligjore dhe profesionale. Ministria e Jashtme e Kosovës ka thënë se po e ndjen nga afër zhvillimet përmes zyrës së saj ndër listën në Beograd.